Me u shtri në vorr, o vlla, ke vorri. Tak, kom për mi kom shtriu komplet. Mos ja shiro, po mu shuj dekën i me myt. Pa qa, thu ti o shok si vdekmi, është dit lene ti rri shpirti i qetë në paqe, do çohet. Po ti la shoti vdekuni me rëp shpije, se shoti vdekuni se shkon e shqetëson ti aty, edhe e hap vorrin e klap të thith mrena. Krap. Thuj për Zotin që të thith. O të thith mrena, ore, se ki shku ki veni, ki shku ki shpija, o shok. Ki shku pa leje, jem radhë parë si ke mor leje. Po mi më thuj më fal, thuj që erdha pa leje, ma bo hallall o shoku im, thuj sa të pushoj pak, thuj o karder, thuj ma bo hallall. Kaq, lama. Po ti ke njerëzit të fortë o vlla, unë e hum lojën me ty. O dënimi i vështirë o tile vetëm nëse e bojmë me Luan. Ah, qa bohet tu re, po kështu Luan këtit. E qa boti me Luan? Me u shtri n'varr është dënim i vështirë valla se rrezik me të një. Lazam Xhelili. Trujt Zoti o Flori se po i lexoj me rroke. Po, ne, vetëm nëse e bëjmë me një Luan, nëse e bëjmë me një Luan për shkollë Flori. Po këtë po rrezikoj valla, ndoshta inshallah kanë njerëzit mëshirë. Do Luan për kaq ti e? Shpërndani çik live-in o yje, ta çojmë paktën hajde po ta çojmë 1000, vari lesh edhe po hapim lojë me Arushën. Unë 500 600 i kam. Sa veta ke ti? 700. Po kur fleti më vje shurra. O, o shpirti. Sa po më erdhi zemra ime. Hajde. Hajde, hape Tila. Ah, lama. E, qa do mër qa? Po ti ke njerëz të fort aty, po ku kam unë ti? Ai dashur me kam ju fare TikTokun o vlla. Kush do më gjujë mua? Unë një herë kom zotin me vete, ja zoti aty në Ja, unë s'kam zotin unë, unë kam lagjen, po unë gjithë njerëzit me zotin, zoti para ne mrapa. Bashkim Se ne qa kena ne komshitë, po zoti vjen, zoti para ne mrapa. A kena nga i ka respekt, bashkimi respekt, si ka shpërnda live-in. Hajde o Tila, hape tre lojsh, një luan me shku ke varrezat. Ose Ose dy, sa, ose një luan ose tre aviona. Tre aviona, hajt vari karin. Sa? Tre aviona. O njerëz, ta bëjmi tre lojsh më qafsh mu, po ky më rref mu, o burr ka një që i gjun, vari lesht. Unë se kam këtu zemrën tim, sa e kam ju TikTokun. Nuk kam asnjë njeri, o ti Ja, unë. Arusha që ai e kam ju TikTokun, e hap vetëm kur i gju gift Arushës. A, mos i bëj intriga lojë, se, se s'kam, s'kam njeri vetëm Vdek familja po bona intriga, se edhe atë note kam bo be për... Pse jam afër nuk jam mrena, unë s'du me hi mrena. Shife, unë s'du me hi mrena, se kom frikë, shife. Hajde re, do kena o lama, do, do bëjmë nga i tragjedi. Jo, jo, mos u harxhoni këtë lojë. Tu po lozin fëmija, shife, po lozin kalamajt e tija, shife. Jo, jo, me bo shurrën atje, to. Ja bo të kalamaj, ja vlota, si ka lujt. Edhe to, ta o karte, po kuksian, ndihmoj çike loja, mo bablo. E kam një me çun varreza, o karder çun. Po ti la shi si kam lu fira nuk du. E TikToku im. Ha për drejt qa do se na çave bythën në drejt se po flas me shokët e mi. Do me meq vëmendjen ky zorraxhiu luleve. Po shok i kam lu bari nuk shifen fare, shife. Ha, do e kena fillu lojën? Si dush ti olla, e ke fillu ajo? Hajde kena dhe dy lojë tjera. Hajde o njerëz kjo quhet kjo. Hajde kush e merr o Arusha o unë. A quhet a quhet ajo katollë shoshë? Quhet, quhet, më vraft zoti. Hajde, hajde, për herë tre. Tre aviona me? Me të shku me ke varrezat. Po, tre aviona me shku ke varrezat, o njerëz, dy lojsh. Tre lojë o burr. Ken avionat, i ken avionat, o njerëz, i ken avionat. Po ku ma vari për ato avionat, mu se erdha gjujta Luane edhe dy aviona, majmun, cirku. O World Albania, një më mëshit loja mon, please, se të shkojmë finalen me mu, vlla, se patën mundësi më morë lojën, s'ma morë. Rri mirë o shimpanze, o dreq. Shtriu. Shtriu. Shko, shko, shko. I godila se jam të pas frikë, vlla, ma fal do të dënimim, e rimin, rëp. Dërnini, dërnini, shko o karë, se me ke fal Luanin e dy avionat i mu, vrap atje, vrap atje, kurrë nuk ta fal, kurrën e kurrës, shko o karë atje, të që gjujtën këtu qa i kanë këto, i kanë lekët letra, e atje, më ke thonë, ma, kam thonë ma fal, Në mënyrë kategorike kam gjujt Luan dy aviona i kam qi robt, edhe dënim jo dënim. Po Tila nuk është e lehtë me shku mu shtri aty. E të shtri atje se e ke ditë se nuk qinë vorraxhit atje aty budalla, rri çik aty pa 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 po të doli ndonjëri thuj ma bo hallall o. O njeri thuj, ma E, ba po jo tash i kështu o vlla, se tila se unë i humi lojë kështu, a do a ke var, varreza ka dhe në Gjermani, a bëjmë lojën tjetër më shku në varreza ti. Jo më vlla, unë të fus avionat, unë të fus Luanat, unë të fus Ferrarin, unë të fus TikTokun. Qa ke o vlla se unë të paguj? Okej, paguaj o vlla, po tash nuk është Po jo më qa paguj t'ja plesh të pillit, shko o vlla bo dënimin se fitova. Iko vlla me live hap, qofin gjithë njerëzit se po janë njerëzit këtu, bole. Ore me live hap jam ore, shife. Jo, po shoh, po shoh vetëm pem. Shko. Uj, uj me rob shpirë, po uj, do futesh aty mrene? Jo më vlla, do shtrina këtu tash se shtrina do të ke varri re. Ose Po si më më shtrije vlla. Po shtrina këtu o vlla, se këtu varreza çifi. E kre kar, ik se s'los më me ty, unë shko futu ke vorri mrene, o vlla. Shko maj dënimi se ishin tre aviona në loj. Si për varrit thoj njerëzit e si për varrit re. Shko e maj dënimin aty je kar derra si apo je kar vyshkë me kar dobët. Si për varri dhe re, ora, ora... I ka vlla shtriu atje në varrë vlla. Se të kam lënë vdek familja, t'i kam bo dënimet, të kam, të kam pagujt fuqishëm. Shko adrese tani do, do të vishin tre aviona pak më, më vonë. Tak, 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 tak. Aviona të donë, këtë dënimi se bën. E, o ti, a ke hallë me mba me nera me tras nëjtë shame tash ja si ke hallin tjera, si shkaj unë e hipin varr tjetrit atyre. Shko se o dënim o budalla, shko se të lozim prap. Ikërë se kena lanë mu shtri këtore, mos më thuj mu me hypin varr tjetrit, o shok, se s'lejen kush ashtu ore. Shkore se nuk shef njeri se s'ka pik njeri O, aty. Tila. Shkore se je Ikërë vetëm se ti kena- shko bëj dënimi futu ke varri aty shtriu i Po se kote shife, ore, ku janë varrezat, ore, kena lanë mu shtrin varrezat, e mu shtri ma e malit, ore. Shife, ja, shtrina, shife, këtu janë varrezat, shife. Ah. Iga rroskari s'loz më me ty unë, nuk loz më, nuk loz më, më vdek familja nuk loz më. Hajde t'jap tila gift, hajde, hajde. Hajde. Iko Tila, mos më thuj mu hyp në varreza, o vlla. Shkore vlla, vlla, boj dënimin në shok. Shkore se unë e shkreta gjuj ty. Ore, e di çka kom unë poshtë, ore, Aro, poshtë. ma merr i loj o kardero vlla. Ma merr o vlla i loj se me sekonda të viti kthej. Ma merr ta coptoj. O njerëz, mos i gjuni kësaj intrigantes se poshtë ku jam unë, pse nuk duket, kjo është varrë Po vjetër. ja e vjetër. jero o karder. O njerëz, o njerëz, o njerëz, o njerëz, mos i gjuni kësaj intrigantes se poshtë ku jam unë, shife. Unë që i hyj herë në 2 muaj. Tila dën metal loqit, poshtë ku jam unë është varr, o njerëz, pavarësisht se nuk duket, është varr, është njëri vdekur, o njëri vdekur ku jam unë. Ja tha kjo bëthën e më thot mu me shku me hyp ma e vorri tjetrit erë. Jo, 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 bë dënimin, o Arush, bë dënimin po të them. Se Po kam i gjithë më thuj mu bën dënimin aviona. se vjen ai tjetri ta ras plum pushkë kresër, se nuk ta ras plum pushkë ore. O Tila ore. Çka thuhet ti me hyp ma e vorrit ai tjetri? E, vlla. O Tila ka paguaj tjetri 5000 euro me bë vorrin me shku me hyp ma e vorrit si rrot kari atë. I Po, o, shko se do lozim prapë, pra, shko bëj dënimin, o, hyp ke vorri, ore, se unë të kisha qenë tani, unë direkte, dënimi bam, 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 shko vlla atje, O Tila, mos e më shko fut se me pash bë. vorrin aty O, është i Tila. rrethu me ekra zeza, shko se pash vorrin. O Tila, do të bëj be, do të bëj be si këtu poshtë është njeriu i vdekur, ama nëse kur të bëj be, nëse më thu prap, detyrojna me të fut në i çame Tila aman. Që O, mos ma ha karin mu, se sa është njeriu vdekur aty s'ka vorr fare. Ore, kjo ata dhe ta ka prej mena. Ore. Ku e ke? Gërmoje, dali fytyra A, shek që këtu? ati, ajo ma. E, o Tila, hape lojën mos u tall, please. Mos u tall, se O njerëzit loja njohin. hapme vlla, o loja hapme nuk ma majte dënimin, ore si do gifte nga unë tire vlla. Si e po të kisha fut Luanin loj unë, o bole, me mu tall karin tire? Edhe këte mbone sot në live ti mua? Po të kisha fut Luanin loj unë e të kisha gjyt unë ty Luanin, qa do m'gelte mu? Ora, është varë që tu ku jem shtrione, o ti shoqe, mos Ore, vlla, nuk po varr mos më atyre. ashtu. Me rëp shtëpia është varë ku jem shtrione, re, me rëp shtëpie. Pavarësisht se është varë i vjetër, re, nuk duket, re. Po nuk shkojnë me hyp në varë që i kanë bërë njerëzit 5000 euro, o Tila, re, se ta fut ai tjetri plumb, re, Po ka drejtë me njerëz, a vrarë. shef po më shkruajnë gjithë dil, më thojnë njerëzit. Ore, nëse dën me dal ti ta priv zoti mara vlla, se s'jetoj unë nga ti as nga kërkush. Po nëse dën me loz serioz unë e majtë dënimin e Tila që tu ku jam shtriona është varr, shife, është varr i Nuk ka vjetër. Shife. varrez, jo. Okej, okej. Në rregull, hajt. S'ka problem. Unë jam hape, hape, hape lojën Jo, ama. po s'kam qa t'hap, unë du me loz me dënime. Du të shkosh ke vorri, edhe thash boj dënimin edhe fusim Luanin, loj lozim prap fuqishëm. Ti s'po don. Njerëzit më thojnë dil tani gjithë. Me shkuan me hyp në varr tjetrit atje. Po vlla s'është dënim. Kisha tre aviona me gjujt. Ja, dil moj më thot edhe ky priti sekond, gjitu jo lart. Gjitu thot po jo lart, thot World Albania që të ka gjujt edhe ty. Thot shko aty, thot po mos rri lart vorrit, thot. Me shku ke vorri. Po vlla, shko ke vorri, futu mrena aty pastroj çik varrin me dorë. Hiq nga i barishte, ta bo zoti mar, hik. Mos u shtri. Hik e pastro varrin re. Qa thot kjo re, kjo ka hik nga mendorja re. Ai. Nuk pastro varrin e ta bo zoti marë? I bo sevap. Ore nuk jam komunale unë me pastru varret, o ti shkaj. Ndeze i cigara atje, vlla, veja cigaren vdekmit atjere. Ndize cigaren, veja të vdekmit cigaren atje, edhe preke, edhe hik. Ke cigare? Unë nuk kam cigare, vlla, se nuk pi duhan malit unë. Ky s'pi duhan malë, vlla, se morin gjithë ferrat flake digjet si miu. Ky edhe me nez cigaren do tre vjet me ja nez atij cigaren, se e ka me drell, me sa t'ja boj, është çu i vdekmi nga vorri. Sa ta drelli ky, është çu i vdekmi nga vorri, e ka ka prej leckave, e ka përplas. Ky e bo me drell. A, qa të bëjën të tashi? Qa du të A jam këtu afër, vlla, qa të bëjën tashi? Shife. Bravo. Ma trego pak lutem varrin. Zot na fal. Ja, varret si tregoj, se s'du me i tregu emrat e njerëzve, o shok, se A, nuk... mirë, se s'ka faj, okej, okej, pastroj çik varrin. Ja, e pastroj, tash e ka fira, shife, këtu. Shife. Ja, hjek firën. Qofshi xhenetit shoku im, thuj. Kush? Thuj ati, thuj qofshe xhenetit shoku im. Po lere ti se ke bythën nxehtë ti aty. Po mua janë tu më dridh kom nga frika re. Ikër ti se le namëre. Thuj për zotin. Mu janë tu më dridh loqet nga frika, kjo thot, e, xheneti, s'të Po i dridhen loqet nga frika, re, o njerëz, po i dridhen loqet, e tha më në fund po më dridhen loqet. Shife, se këtu mos po më del edhe ndonjë gjarpër. Do? Iko ti la se jam tu trem, ikër. Je. Për zotin. Po rob të ka gjarp një vlla, me rob shtëpie. Gjyshja jeme edhe një. Xhenetit. Moshin e vete. Këta janë gjyshi dhe gjyshja jeme, o njerëz, shife. Shpendi, po ti se ke Shpendi. Po, unë mbiemrin e kam Shpendi, po. Qofshin... Ja, Datlina 1990 2009, thot. Si thohet se nuk di me thonë, o ti, se për zotin nuk di të them, qofshit xhenetit, zoti ju qoftë në parajs. Po mirë më se ata kanë ikë në parajs, si u the ti si si u the. Ah, o Tila. Një ti më vrap, zoti ti je legjenda TikTokut. E the ti thot se the thot, ato kanë ikë thot. Ti e the ti se the, ata kanë ikë valla, tash e kanë zënë vendin ata, me rob shpije. Ah, vdiqa, vdiqa ja, ti legjenda TikTokut o vlla. Sa veta ke live par zotin? Nuk e kom mendën, po më ka frika se o Tila, se se kom mendën ke audiencë tash kjo vlla. Po. Naf për zotin se po qa për gjyshin dhe për gjyshen, më vdek familja. Api çiklojnë se ma çojnë sa motorqira live-in. Hajde Tila se ika se filloi tu më dridh koma vlla. Ja, e si zotin nuk ka faj se s'po bëj shaka, por është një dhimbje madhe të rrish. Po Tila respekt vlla, se fillova tu dridh se nuk jam mësu marr shpesh ke varrezat ere. Pse? Po erdhën. Po jo vlla se i kam frikë vlla, i kam frikë re. A vdeksha unë për ty o zot. Po i kam frikë re se i kam pas frikë që i vogël re. Me vërtet? Rëp. Po erdhën nga halli vlla se kujtova se po fitoj tre aviona, çka s'bën ka robin nga halli re. A qa legeni je ti? A për ti mos e, a për zotin ti je nona. Shi, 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 ku është aty? Me rëp shpije që s'po bën ka robin nga halli re, me rëp shpije shifi edhat. I, shi si thojnë njerëzit. Ta janë tore? Hajde o Tila mos u tall tash ja, do bëjsh edhe në në dënim tjetër. Do bësh ti? Hajde se duhet ta marr në ekip, ta marr.